Pas edicionit informativ, vazhdojmë të jemi live këtu në Top Channel High Definition. Në digital jemi me gjysmë finale në The Voice, në gjysmë finale e cila po na tregon se emocionet nuk kanë të sosur këtu. Dhe jo vetëm aq, por performancat nuk kanë përfunduar ende sepse skuadra e Aurelës vazhdon të këndoj, ka ngelur edhe krenari dhe kjo që vjen tani. Ajo është mësuar me emocionet e një skene televizive, sepse ka patur eksperienca të ngjashme, por siç na ka treguar, asgjë nuk është e krahasueshme me The Voice of Albania. Vjen për të kënduar një këngë shqiptare të një artisteje që unë personalisht, po dhe shumë të tjerë, ja reputojnë këtë si këngën më të mirë të karierës së saj, të ndjej të huaj Eledina Çelos, jam duke folur për Ana Kabashin. Kënga kësaj radhe është një balad, është një gjuhën shqipe, që deri tani s'kam kënduar në gjuhën shqipe. Është një balad shumë e mirë e Eledina Çelos. Edhe them drejtën as vetë se kam munduar që të marr një këngë të tillë, po doli që ishte shumë e mirë, edhe një tekst shumë i ngjerë që duhet shumë ta ndjejë edhe unë, edhe pak lidhet me edhe me mua teksti, edhe për atë edhe më shumë e kumar. Kështu që mendoj që është e vështirë, po duhet ta interpretoj shumë mirë. Definitivisht duhet me ndjekë këtë këngë që ta bëj të përkryer. Është shumë ndryshe se javës kaluar, sepse ajo ishte shumë më egër, Janis Joplin, kësaj radhe janë pak më balad, më ndryshe se sa rock style që ishte. Herën e kaluar, mund të them që ishte një ndër performancat më të mira që kam bërë deri tani, edhe as kom pas emocione, as se di, jëmë kuon në atë momentin ta më të mirë që më i me thonë, edhe jëmë do shumë e knaqëm në atë performanca dhe komentet ishin shumë pozitive, shtu që duhet ta bëjt tani edhe më mirë se herën e kaluar. Se cila fazë që kalon të thu, ta kaloj edhe këtë dhe këtë dhe këtë dhe e jëllë ashtë pejgjës finalja, sa që definitivisht të dua dhe finalen, sepse kur vjen deri në gjysmë finale duket, po e mendon në fillim, duket shumë larg. Po tani që erdhi kaq shpejt, them që dua të shkoj në finale, edhe pse gjysmë finale është një arritje mjaft e madhe, po prapë se prapë sa më shumë që mbrin kërkon edhe më shumë dhe më shumë. Juaj vetës fat, shumë fat, edhe shpresoj që të shkoj në finale. Shurban, dhe më në autor.
Ana këndoi të ndjej të huaj këngën Eledina Çelës. Shohim se sa ka shkuar kënga tek publiku, po mbi gjitha tek trajnerët cilët kanë të drejtën e fjalës tani. Alma, po e nis nga ty. Unë gjithmonë e kam thënë që kam një lloj simpatie për Anën, për vetë prezencën, personalitetin që ka ajo në të kënduar, por për hir të profesionalizmit dhe të vërtetës duhet ta them që kishte momente që Ana stonoi gjatë këngës. E filloi jashtëzakonisht bukur, një perlë, dhe unë thash që ç'a do bëj. Mirë, por që në momentin e parë që kishte vokalizën, më duket sikur e humbe atë pjesë, dhe pastaj në pjesën e dytë këngës ishte gjithkohën poshtë vokalisht. Unë e kuptoj ekzaltimin e publikut, ka momente që publiku nuk na le tamam me ndigju saksi çdo notë, kështu që edhe ne ndoshta tek kandidatët më përpara mund gabojmë vene, duhet me pa edhe në ritransmetim, sepse nuk na lejohet si profesionist gabojmë në pjesë kapitale. Po sido që tjetë, unë vlerësoj shumë Anën për artistlëkun që e ka. Bravo, Ana! Eton? Kjo duhet thënë ajo që tha Alma, faktikisht, unë e kuptoj. Gjithsesi, këto janë shenja lodhje. Të më thënë, kënga shumë e vështirë, është gjatë gjithë kohës nota akute, dhe pikërisht Ana në fund të këngës filloi duke rrëzu tonalitet në vetë. Dhe këto janë shenjat lodhjes, janë shenja që këngëtarja lodhet për një arsye për një tjetër, ka mund mos jetë mirë vokalisht, mund të jetë pak e ftohun, ke rastisht mund të ketë gjëra të tilla. Sepse unë jam shumë i bindur që Ana është këngëtare e shkëlqyer, sepse unë e kam parë më parë. Gjëra të tilla bëjnë vakti, mos ki më rast. Sidi, nuk duhet i shtoja si presi asaj që sa po tha Alma, komplet mi bleu gjitha mendimet dhe ka ndodhur rëndom nërne që nga entuziasmi publikut bukoset, nëse mund të themi, blokohet gjithë shka dhe ne nuk, realisht nuk mund të dëgjojmë pasër. Dhe në ritransmetime kemi vënë re që me të vërtet ka pas luhatje të cilat ne nuk i kemi evidentuar. Kështu që s'kam që ashtoj më tepër, i tha gjitha Alma me Eltonin, tjerët i dje dhe më mira Aurela. Vlen theksohet ajo që kjo është një artiste e cila ka dhënë shumë në këtë skenë dhe tek e fundit unë jam për atë që pozitivitetit mbahet mend, diçka që ndodh një herë dhe mund ta shkadohet. Edhe një gjë, Ledion, desha të shtoj vetëm një gjë që nuk është vetëm për Anën, po në përgjithësi për kandidat, duke qenë kjo që, do më thonë, për këngëtarët. Duke qenë do shta dhe kjo formula që tjenë tre vetë, jo si herave kalume, që ikin dy dhe një, sho që është krijuar dhe një loj ngarkese emocionale të këngëtar. Shumë e madhe. Dhe sho që gjdo këngëtar që del, ka ngarkesen emocionale, po ka dhe përgjithsin që dali sa më mirë, dhe duke shpresuar që ta japë maksimumin, i veshën gjitha këto pastaj sa do ta bëj mirë. Po, duke qenë kjo. Aurela, nëse do mund të përshkruaj me një fjalë atë që sapo bëri Ana. Të dua shumë, je shumë e mirë. Ana, do të takohemi pas pak bashkë, dashur, mund të shkosh andaj.